محمد صل على محمد صل على نبينا صل على محمد. ओके चलो नेक्स्ट السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله.
الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahu i madhrishëm sot edhe një herë po na mundson të mblidhemi për Gjelsa Salanën. Muajin e kaluar u zhvillua Gjelsa Salana e Gjermanisë. Njëra prej xhamateve të perëndimore u zhvillua edhe në Kanada, që u zhvillua pikërisht në ditët e Gjelsa Salanës së Gjermanisë. Më pas u zhvillua edhe Gjelsa Salana e Amerikës, edhe në shumë vende të tjera të botës u zhvillua Gjelsa Salana. Dhe ne e pam me plot madhështi Gjelsa Salanat e Mesiut të premtuar alayhisalatu selam në vendet e ndryshme. Kështu njërë është duke parë përmbushjen e profecisë së madhe që Zoti i Madh i bëri Mesiut të premtuar. Megjithatë, Gjelsa Salana e Anglisë e ka një veçanti në aspektin se e gjithë bota e shikon, edhe tanët, edhe të tjerët. Dhe në çdo aspekt kjo Gjelsa ka marrë tashmë një pamje ndërkombëtare. Dhe tashmë kjo Gjelsa nuk ka mbetur vetëm e Gjelsa e Anglisë, edhe pse siç ju thash më përpara për Gjelsën e Gjermanisë, se tashmë edhe Gjelsa e Gjermanisë ka marrë një ngjyres ndërkombëtare për shkak se marrin pjesë njerëz nga vendet e ndryshme. Edhe si vjet ndodhi ky fakt, dhe për nga pjesëmarrja ndoshta Gjelsa Salana e Gjermanisë ka qenë më e madhe se sa këtu. Megjithatë, Gjelsa ndërkombëtare padyshim është kjo e Anglisë. Dhe njerëzit nga jashtë përpiqen maksimalisht për të marrë pjesë në këtë Gjelsa, për shkak se këtu është edhe qendra e kalifatit. Për këtë arsye, nga vendet e ndryshme të botës, edhe tanët, edhe të tjerët,
përpiqen për të marrë pjesë në Gjelsa Salanën e Anglisë. Kështu që edhe vullnetarët shtohen në përgjegjësi këtu, dhe kjo qytet që është ndërtuar një qytet e përkohshme kërkon një vëmendje të veçantë të vullnetarëve për realizimin, për ndërtimin e saj. Në këtë aspekt, nga njëra anë, siç u tërheq vëmendje vullnetarëve në hutben e sotme, dua të flas pikërisht për këtë temë sot. Me bekimin e Zotit, ahmedianët që jetojnë në Angli, pleq, burra, gra, fëmijë të rinj, që prej 35 vitesh, që kur kalifati i xhamatit u vendos këtu dhe filloi organizimi i xhelsave me praninë e kalifit të kohës, këta tashmë janë mësuar, janë trajnuar dhe me shumë përkushtim dhe zell i bëjnë detyrat e tyre. Pavarësisht se edhe historia e xhelsës së Anglisë është e hershme, por xhelsat e kaluara ndoshta nuk kanë qenë më të vogla se sa mbledhjet e lagjeve që bëhen sot. Prandaj unë ju referova historisë vetëm 35 vjeçare që fillon nga ardhja e kalifit të kohës në Angli. Sidoqoftë, në fillim xhelsat që janë zhvilluar, në të cilat mori pjesë Hazret Kalifi i 4, Allahu i mëshiroft, edhe ai vet u mundua maksimalisht për t'i mbrojtur, për t'i edukuar vullnetarët. Edhe në fillim morëm edhe ndihmesën e vullnetarëve të Pakistanit, të cilët vinin këtu edhe i trajnonin. Ndërtimi i kuzhinës, organizimi i kuzhinës ishte organizim shumë i madh. Këtu ne nuk kemi ato lehtësi si kur kemi pasur në Pakistan, lehtësi në kuptimin siç e duam ne. Prandaj edhe për 4.000 ose 5.000 veta në fillim organizimi ishte të jetë i vështirë. Ishte njësoj sikur të organizonim për 200.000 ose 300.000 veta. Pas mërgimit të kalifatit këtu, unë këtu kam marrë pjesë në vitin 1986, edhe kur e kam parë gjendjen e vullnetarëve, kisha përshtypjen se sa shumë i rëndon vullnetarët xhelsa që ku merrnin pjesë vetëm 4.000-5.000 veta, por sot shohim me sy se vullnetarët e këtushëm vullnetarët e këtushëm tashmë kanë aftësi për t'i ndihmuar vullnetarët e Pakistanit. Vitin e kaluar buka që është shtruar pas inspektimit të xhelsës, afër meje ishte ulur një prej zyrtarëve të xhamatit të Pakistanit, i cili aty ishte edhe zëvendës Afsar Gjelsa Salana i Pakistanit. Pas buke pash që ai thiri një përfaqësues të Rabvas Pakistanit edhe po diskutonte diçka me të. E pyeta se çfarë po diskutonte. Më tha, këtë bukë që po ham ne është bukë shumë cilësore dhe ne në Rabva, atë që bëjmë ne në Rabva, aty çdo vit bëhet organizimi i xhelsës, pavarësisht se xhelsa nuk mbahet, në mënyrë që makineria të jetë funksionale dhe anëtarët të kenë shprehi për të dhënë detyrat në xhelsa, dhe ai thoshte që buka jon atje nuk është e kësaj cilësie që bëhet këtu në Angli, dhe un po i thosha atij
vullnetarit, thot ai, që ne duhet të marrim duhet të marrim të dhënat se çfarë përbërësish këta përdorin në mënyrë që edhe ne, pra recetën, edhe ne që ta kemi të njëjtën bukë, me këtë të njëjtën cilësi. Pra, kështu që me bekimin e Zotit, vullnetarët e këtushëm pas gjithë kësaj periudhe janë regjur dhe janë bërë kaq të aftë sa që buka që ata pjekin u pëlqeka edhe vullnetarëve të Pakistanit. Si vjet vullnetarët inxhinierë që po shërbejnë në rotiplan, pra në implantin e bukës, kanë bërë përmirësime edhe në përgatitjen e brumit. Janë inxhinierë që janë vakfeno, janë edhe të rinj, edhe të moshuar, të cilët po shërbejnë atje natë e ditë, edhe vullnetarët e ekipit të tyre. Ata po përpiqen që ta përmirësojnë edhe më shumë implantin e bukës dhe nga pjesa e përgatitjes së brumit deri tek fund, brumi të jetë i pranishëm dhe të mos kemi nevojë të marrim një kontakt shtesë për të sjell brumin shtesë. Kjo nuk do të jetë kështu që ne do të eliminojmë një ekip të tërë, por ai ekipi që sjell brumin shtesë do të sistemohet diku tjetër. Kjo është pikërisht vetia e xhamatit, që vullnetarët me një zell dhe me një dëshirë të madhe japin maksimumin e tyre me të gjitha aftësitë e tyre. Pra, qëllimi për të cilin po e them këtë, që dikur ishte koha kur për organizatorët ishte sfidë e madhe për të ushqyer 4.000 ose 5.000 veta, dhe 90% e bukës blihe nga jashtë. Kishim një implant të përdorur dhe edhe ai shpesh pësonte avari dhe inxhinierët qanin kokën dhe përpiqeshin për ta zgjidhur, edhe gjithsej disa mijë bukë nxirte, edhe ajo nuk vinte rumbullakët, por kështu me pjesë. E tani është ajo kohë kur me bekimin e Zotit për 40.000 veta në qindra mira co buk dalin, edhe cilësia është ajo që sa ju kam përmendur, edhe e kam provuar vet, edhe njerëzve u ka pëlqyer. Unë vetë her pas here e provoj, edhe alhamdulillah cilësia është shumë më lartë se sa ajo e më pashme. Zoti i ndihmoft këta vullnetar të rinj dhe u ashtoft në intelektin e tyre edhe në aftësitë e tyre, që këta të shërbejnë mysafirëve të xhelses më mirë se sa përpara. Po ashtu edhe ekipi i kuzhinës bashkë me organizatorët e tyre po punojnë me një përkushtim të jashtëzakonshëm. Cilësia e ushqimeve është shumë më e mirë. Zoti bëft që kjo cilësi të jetë e tillë gjatë gjithë kohës. Pastaj kemi një organizim tjetër për larjen e tenxhereve. Është një organizim shumë i madh. Para disa vitesh atyre u kishin sjell nga Gjermania makineri që lanin tenxheret. Xhamati i Gjermanisë po e përmend me krenari këtë gjë, por këtu organizatorët e kësaj xhelse e kanë përdorur për 2-3 vjet këtë implant, dhe më pas kanë larë edhe me duar tenxheret,
vetëm për shkak se u kisha thënë se duhet ta përdorni patjetër makinerinë e larjes, por nga viti i kaluar këta me shumë mundim, me shumë përpjekje, me shumë zell thanë se duam t'i lajm vetë me duart tona, sepse kështu ne i lajm në më pak kohë, madje në 1/3 e asaj kohe që mund t'i lajë makineria. Dhe i lajm edhe më të pastër. Unë i thash me shaka organizatorit të këtij sektori që si duket keni lënë gjind në këtë sektor që e bëjnë gjithë këtë punë. Ndërsa xhamati i Gjermanisë akoma nuk është gati të bindet se në kaq pak kohë lahen gjitha këto tenxhere. Sidoqoftë, organizatorët e këtij sektori po bëjnë një punë të madhe me një mundim të jashtëzakonshëm. Kjo punë kërkon shumë mundim. Në Pakistan, në Kadian, pra në Indi, këtë punë më përpara bojnin punëtorët ku xhamati i paguante, por këtu ne shohim në Perëndim që vullnetarët këtë punë e bëjnë vullnetarisht me zell të madh. Gjithashtu organizimi i shpërndarjes së ushqimit si vjet e kanë përmirësuar, kanë zgjeruar çadrat në mënyrë që mysafirët me shumë lehtësi dhe në shumë pak kohë të ushqehen pa pengesë. Pastaj ka edhe sektor të tjerë. Njëra është e pastërtisë, sektori i parkimit të makinave, sektori i trafikut, dhe ka shumë sektor të tjerë të ndryshëm. Sektori tjetër që është shumë i rëndësishëm është i sigurisë. Edhe gjithashtu edhe sektor të tjerë, të cilët po bëjnë punën e tyre. Secili sektor në fakt ka rëndësinë e vet. Mira vullnetar janë ata që po shërbejnë në këtë sektor. Allahu i begatoft dhe i pasuroft në intelekt dhe në njohje dhe i shpërbleft gjithë këta. Dhe siç gjithmonë u them, puna juaj është që ashtu siç ju e keni sjell veten për t'i shërbyer mysafirëve të Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, këtë ndjenjë ta mbani deri në fund, edhe pas gjelsës, sepse pas gjelsës do të punojë sektori i palosjes dhe që kërkon shumë punë. Kjo ndjenjë, kjo shfaqje duhet të jetë e shoqëruar me buzëqeshjen e fytyrave tuaja dhe me sjelljen tuaj plot respekt me mysafirët që vinë këtu. Prandaj vullnetarët dhe vullnetaret që po u shërbejnë mysafirëve në pozicione të ndryshme, gjithnjë ta kenë parasysh se ata po marrin shpërblim të dy fisht në këtë gjelsa dhe po marrin bekime të dy fishta. Njëra që po marrin pjesë në gjelsa, së dyti duke u shërbyer mysafirëve të Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ata po marrin bekime edhe të mikpritjes, edhe të pjesëmarrjes. Mikpritja i pëlqen Zotit të Madhërisëm aq shumë sa që Zoti e përmend në Kur'an mikpritjen e Hazret Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Më është shkëputur pak zëri i huzurit. Pra Zoti ka përmendur se si Ibrahimi alayhi salatu wassalam paraqiti një mish të pjekur, me njëherë pasi e përshëndeti mysafirën, solli
një kec të pjekur. Allahu thot fama labitha an jaa bi ijlin hanidh, që Ibrahimi me njëherë solli një kec të pjekur për mysafirët. Në kohën e tij mikpritja që ishte mundshme e bëri Hazreti Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Dhe tradita që ishte në atë kohë, Ibrahimi alayhi salatu wasalam e ka ruajtur. Edhe sot ne duhet ta bëjmë mikpritjen sipas kohës aktuale. Këtu ne nuk është e nevojshme sot të kërkojmë kec apo qingja me mundime, por të bëjmë mikpritje të cilësisë së lartë, duke gjetur gjërat më të nevojshme dhe më të rëndësishme edhe sa më shpejt. Në profeti sallallahu, ne kemi modelin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se kemi hurma, do të paraqesim hurmat. Në qoftë se kemi mish, do të paraqesim mish. Në qoftë se profeti sallallahu alaihi wasallam, në qoftë se do të kishte qumësht 10 qumshtin e jepte. Në qoftë se nuk e kishte diçka në shtëpi, u thoshte sahabëve, merrni në shtëpinë tuaj dhe bëni mikpritje. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka porositur 3 gjëra për njerëzit që besojnë Zotin dhe ditën e gjykimit, dhe të trija kanë të bëjnë me detyrimet që kemi ndaj njëri tjetrit. Kanë të bëjnë me vendosjen e paqes në shoqëri. E para është që të flasim fjalë të mira ose të heshtim. Nuk duhet të përhapim thashë theme që përhapin që thellojnë armiqësi ose pakënaqësi. Një besimtar nuk merret me kotësi. Edhe së dyti, duhet të respektojmë fqinjin, sepse fqinji ka një të drejtë të madhe, të nderohet e të respektohet. Këtu në xhelsa të gjithë janë edhe fqinj të njëri tjetrit, edhe mysafirët që kanë ardhur, edhe vullnetarët që po punojnë. Po ashtu edhe vullnetarët për mysafirët janë fqinj. Po kështu edhe në këtë mënyrë edhe mysafirët duhet të respektojnë vullnetarët, edhe anasjelltas. Kështu kur takojnë njëri tjetrin të sillen me respekt dhe me butësi dhe me buzëqeshje. Dhe e treta që ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam është që ta nderoni mikun, mysafirin. Kjo i përket natyrisht në radhë parë mikpritësve. Në fakt, për një shoqëri të pastër edhe të këndshme, këto janë 3 tulla, 3 baza. Kjo është një porosi e Zotit, edhe kjo porosi do ta përbëjë edhe shenjën e besimtarit. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam kishte fluksin e mysafirëve, ai shpërndante nëpër sahabët. Edhe pastaj i pyeste edhe mysafirët që si janë pritur nga vëllezërit e tyre. Edhe më pas edhe sahabët, duke u edukuar nga prania e profetit sallallahu alaihi wasallam, u bonin mikpritje kaq të këndshme, saqë mysafirët thoshin se mikpritësit na kanë mbajtur më mirë se sa veten e tyre, dhe na kanë ushqyer më mirë se sa veten e tyre. Këto ishin kritere standarde të mikpritjes së sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Ne edhe pse ata mysafir vinin pikërisht për këtë qëllim, për të mësuar fen, edhe mysafirët këtu po vinë pikërisht për të mësuar fen, dhe ne jemi përcaktuar pikërisht për të njëjtën lloj mikpritjeje, sepse këtu mysafirët po vinë pikërisht për të marrë pjesë në një mbledhje që është thellësisht fetare. Dhe Mesiu premtuar Islam na ka porositur që t'i bëjmë mikpritje.
këtyre njerëzve. Dhe me bekimin e Zotit, Allahu i Madhrishëm ka zgjeruar shumë tashmë mjetet e xhamatit në krahasim me të kaluarën. Dhe sipas sistemit të xhamatit kemi organizimet të mikpritjes, madje disa shtëpi kanë organizime ku ata presin mysafirët, edhe ata vinë në kuzhinën e xhamatit, marrin ushqimin për mysafirët e tyre. Por sahabët nuk e kishin, sahabët e profetit nuk e kishin këtë gjendje. Ata nuk e kishin një organizim qendror ku buka gjithnjë të jetë hazër. Edhe vetë gjendja e tyre personale, financiare, shumica prej tyre ishin të dobët financiarisht. Madje ka plot ngjarje ku ata kanë mbajtur fëmijët pa bukë edhe veten, edhe atë ushqim të pakët që kishin u adhan mysafirëve, edhe më pas Zoti i Madhrishëm u gëzua nga ky veprim i tyre, dhe më pas e njoftoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam që filan sahabi yt e ka vepruar kështu. Prandaj ne kemi porosin që ta ndjekim pikërisht modelin e tyre. Ata sakrifikonin për të bërë mikpritje mysafirëve. Kur ne sot me bekimin e Zotit kemi plot njerëz në xhamatin e Mesiut të premtuar alayhi salatu selam që bëjnë mikpritje me këtë ndjenjë të sakrificës. Edhe pikërisht kështu duhet ta bëjmë. Pavarësisht nga mjetet e xhamatit, ka shumë njerëz që vetë duan të bëjnë mikpritje në shtëpitë e tyre. Vullnetarët që janë në çfarëdo lloj detyre, u duhet që jo disa, por gjithë secili prej tyre, 100% duhet të sillen me një sakrificë, me një ndjenjë sakrifice, me një ndjenjë respekti ndaj mysafirëve. Siç u thash, sot nuk na kërkohet sakrifica e jetëve. Sakrifica që paraqitet sot nga vullnetarët është ajo e kohës dhe intelektit, por është edhe ajo e ndjenjës. Nganjëherë mysafiri sillet në mënyrë jo të drejtë, dhe në këtë rast ne kemi për detyrë të sakrifikojmë ndjenjat, duhet të durojmë, duhet të mbetemi heshtur, edhe nuk duhet të reagojmë me të njëjtën monedhë. Edhe këtë e bëjmë për arsye se ne e mirëkuptojmë mysafirin, se këta kanë ardhur me një ndjenjë të pastër për ta shuar etjen e tyre të dijes edhe të mësimit për fen, edhe këtë sjellje të gabuar që mund ta kenë treguar, mund ta kenë treguar për shkak të ndonjë keqkuptimi ose paragjykimi. Prandaj ne edhe sikur nuk kemi faj, duhet t'i kërkojmë falje. Ky është ai standard që sot duhet ta kemi ne që jemi vullnetarët e kësaj gjelse. Edhe pikërisht këtë na kërkon Mesiu premtuar alayhi salatu selam në këtë kohë. Vetë Mesiu premtuar alayhi salatu selam ka plot ngjarje në të cilat ne shohim se çfarë mikpritje të shkëlqyer ai u bënte mysafirëve të tij. Standardi i mikpritjes së tij ishte shumë i lartë. Një herë nga një vend shumë i largët erdhën disa mysafirë në Kadian dhe uzun me vullnetarët e kuzhinës, kur këta të fundit refuzuan t'i mbartnin plaçkat e tyre deri tek vendi. Kur Mesiu premtuar alayhi salatu selam u njoftua, thuhet që ai ishte në gjendje që nuk kishte mundësi as të mbathe, domethënë të vishte këpucët, dhe u qua menjëherë
me shumë nxitim mori shapka dhe filloi të vraponte pas atyre mysafirëve që tashmë kishin marrë rrugën e kthimit. Edhe ata kur e pan që vetë Mesiu premtuar alayhi salatu selam po vinte nga pas, e ndaluan karrocën e tyre, pra ishte karrocë skuajsh, dhe Mesiu premtuar alayhi salatu selam i përshëndeti, u kërkoi falje dhe tha, ju lutem ktheuni. Ata u turpëruan edhe Mesiu premtuar alayhi salam tha, qëndroni, hipni në karrocë, unë do të eci në këmbë. Mysafirët u turpëruan edhe nuk hipën në karrocë, edhe ata erdhën në këmbë derisa mbritën në kuzhinën pra e xhamatit. Atëherë Mesiu premtuar alayhi salam vetë filloi të mbarte plaçkat e tyre. Atëherë ata të rinj që tashmë ishin të turpëruar, menjëherë dolën përpara për ta bërë atë punë që kishin refuzuar pak më parë. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salam nuk u largua nga vendi derisa u organizua gjithë sistemi i akomodimit dhe ushqimit të tyre. Atëherë mysafir vullnetarëve u tha Mesiu premtuar alayhi salam që vinë plot mysafir, disa i njihni, disa nuk i njihni. Për këtë arsye është e nevojshme që ju të gjithë duhet t'i quani të respektueshëm edhe të shërbeni me të njëjtën ndjenjë. Unë kam mirëkuptim nga ana juaj, nga ana ime, që ju i respektoni mysafirët. Këtë mirëkuptim ne duhet ta mbajmë edhe sot. Unë dua të them dhe disa fjalë mysafirëve. Edhe mysafirët kanë nevojë që ta ruajnë durimin e tyre. Nga njëra anë, Islami na porosit për t'i respektuar mysafirët, nga ana tjetër, edhe mysafirëve u thot që ata nuk duhet të bëhen barr e rënd për mikpritsin. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, mos qëndroni tek ndokush për një kohë të gjatë që të mos bëheni barr, sepse kështu ju merrni pastaj lëmosh. Jo çdo kush është i aftë të mbajë me të njëjtin standard një mysafir të caktuar, prandaj edhe mysafiri porositet në Islam që ai edhe të kujdeset për mikpritsin. Në qoftë se do të qëndrojë për një kohë të gjatë, atëherë duhet të qëndrojë sikur qëndron vetë antari i familjes, pra duke dhënë dorën edhe në punët e shtëpisë e tjera. Në përgjithësi, çdo kush nga antarët e xhamatit e bën një gjë të tillë në rast nevoje. Kur do të kemi këtë ndjenjë që tjetri është barr mbi ne, atëherë mungon sinqeriteti, edhe kur mungon sinqeriteti, vetvetiu fillojnë të shfaqen avari dhe pakënaqësi. Prandaj edhe mysafiri e ka për detyrë që përgjegjësi që i përkasin atij t'i realizojë, t'i përmbush. Nëse miku ka të drejtën që të mirëpritet, edhe mikpritësi ka të drejtën që atij të mos i shtohet barr më shumë se sa i takon. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka caktuar një limit për mikpritje, një limit ditore. Prandaj këtu dua t'u them organizatorëve që në gjelsa në qoftë se vinë, qëndrojnë edhe sikur të qëndrojnë një muaj, ne jemi të obliguar të shërbejmë këtyre mysafirëve. Nuk duhet të mendoni që këta pas 3 ditëve nuk janë mysafirët tanë. Jo. Njëherë Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam ka treguar që kuzhina është njëra prej degëve kryesore të organizimit të xhamatit, dhe për këtë arsye Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam
ka porositur që mysafirët që vinë jo vetëm në xhelsa, por gjatë gjithë vitit, me ta ne duhet të sillemi me virtyte shumë të larta, në mënyrë që ata ta gjejnë gjendjen shpirtërore për të cilën kanë ardhur. Njëra prej porosive të profetit sallallahu alaihi wasallam është që ne të përhapim selamin, përshëndetjen. Profeti sallallahu alaihi wasallam, duke përshkruar atributet, cilësitë e banorëve të xhenetit, është që ata përhapin selam, përhapin paqe, madje tha, përshëndeteni edhe atë që njihni, edhe atë që nuk e njihni. Dhe Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam gjithashtu, njëra prej qëllimeve të xhelses ka treguar se në mënyrë që njerëzit të mblidhen edhe të takojnë njëri tjetrin, edhe ky takim shton dashuri, njohje. Prandaj selam dhe përshëndetje është një mjet kyç për ta shtuar këtë dashuri dhe këtë njohje. Është një mjet për ta shtuar vllazëri ndërsjell. Dhe kjo gjithashtu ka edhe një dobi tjetër. Ata që kanë ndonjë inate, kanë inate të vjetra, edhe ato pastrohen. Dhe ata që kanë ardhur këtu kanë ardhur vetëm për hir të Zotit, edhe pikërisht për këtë ndjenjë duhet të vinë. Ardhja e tyre është një ardhje me qëllimin hynor. Pra, për ta mësuar fen, për ta shuar etjen e fesë, atëherë ne duhet t'i përmirësojmë edhe marrëdhëniet tona që ndaj njëri tjetrit, inatet, mërit që mund t'i kemi, duhet përpiqemi maksimalisht t'i largojmë ato. Mesiu premtoi alayhi salatu wasalam gjithashtu tha se duke marrë pjesë në xhelsa, duhet të plotësojmë një qëllim që të na ftohet dashuria ndaj botës dhe të na shtohet dashuria për krijuesin, për Zotin e Madh. Pra, për ta arritur këtë dashuri, të marrin pjesë në programet e xhelsës, të reflektojnë, të studiojnë, të bluajnë atë që dëgjojnë, edhe duke ecur, duke shëtitur, të përmendin Zotin e Madhërisëm në zemrat e tyre, të rinë sidomos, t'i falin namazet, edhe namazin e natës me përkushtim, sidomos ata që po qëndrojnë këtu gjatë ditëve të xhelsës, të përpiqen maksimalisht për ta mbajtur sa më të pastër, sa më të dëlirë atmosferën e xhelsës. Dhe po ashtu edhe ata që po qëndrojnë në ambiente të tjera, të arrin ta plotësojnë këtë qëllim të xhelsës, i cili është kërkimi i afrimit me Zotin, kërkimi i dashurisë së Zotit dhe kërkimi i dashurisë së të dërguarit të Zotit. Kjo është një punë shumë e madhe që na ka besuar Mesiu i premtuar alayhi salatu wassalam, që ne të shtohemi në dashurinë ndaj Zotit dhe ndaj të dërguarit të Tij. Edhe kjo dashuri të jetë mbizotruese në zemrat tona. Nëse pjesëmarrësit e xhelsës do ta kenë parasysh këtë qëllim edhe do të përpiqen për të, atëherë dijeni se e keni arritur qëllimin. Dijeni se e keni përmbushur për qëllimin e pjesëmarrjes së xhelsës. Pastaj ushqimi dhe qëndrimi do të mbeten gjëra dytësore. Kryesorja është që ne ta përmirësojmë gjendjen tonë shpirtërore, ta gradojmë atë lart e më lart. Po e arritëm këtë, siç u thash, e kemi arritur qëllimin e xhelsës. Po ashtu, mysafirët ta kenë parasysh edhe nga organizimet, që në këto organizime disi mbeten mangësi, në qoftë se shikojnë mangësi të tilla, tolerojini, anashkaloni. U kam thënë vullnetarëve që ata të durojnë
pakënaqësitë e mysafirëve, por edhe mysafirët kanë për detyrë ti tolerojnë dhe ti anashkalojnë mangësitë e vullnetarëve, edhe në qoftë se shikojnë një situatë të tillë, u japin dorën vullnetarëve. Unë kam parë vetë shumë mysafirë që vetë bëhen mikpritës, edhe madje kur ka shumë fluks shkojnë edhe pastrojnë banjot, edhe pse janë mysafirë. Kur vullnetarët nuk arrin ta mbajnë pastërtinë e plot, kam parë vetë që mysafirë hidhen në detyrë. Kjo pikërisht duhet të jetë ndjenja e një ahmediani. Ky pikërisht ai shpirti i cili do ta mbajë gjallë atmosferën e sinqertë që ka xhamati në mbar botën, jo vetëm në xhelsa. Mysafirët le të mos humbasin kohë për të sprovuar vullnetarët, por në qoftë se ka nevojë të paraqesin veten si vullnetar. Në qoftë se ka nevojë, siç u thash, po ashtu edhe në parkim nganjëherë krijohet fluksi, dhe në raste të tilla njerëzit që vinë me makina të vinë me shumë durim, edhe të bashkëpunojnë maksimalisht. Nganjëherë gratë ankohen për shkak të fëmijëve, njerëzit që vinë nuk bashkëpunojnë siç duhet, po ashtu në vendet ku bëhen skanime, në përgjithësi ka radh, në përgjithësi gjithë tregojnë të duruar, por nganjëherë vetëm njëri deli pa duruar dhe ai e prish atmosferën. Në atë rast çdo kush, edhe sikur të vonohet, duhet të pres. Nuk ka problem. Më mirë të prisni, sepse kështu do të kanalizohet edhe sistemi ose puna e organizimit. Gjithashtu shikoni djathtas, majtas, të jeni vigjilent edhe duke ecur, të jeni vigjilent në aspektin e sigurisë. Për çdo rast, organizatorët e sigurisë, çfarëdo lloj udhëzimi që japin, zbatojeni. Sidomos mbi të gjitha, dua t'ju them që për suksesin e xhelses, për përmbushjen e qëllimit të xhelses, edhe për mbrojtjen nga çdo përpjekje të armikut, lutuni Zotit, sidomos në këtë kohë, edhe në këtë ditë ahmedianët në Pakistan janë në gjendje shumë të vështirë. Lutuni Zotit që aty duket se ahmedianët do të kenë një kohë më të vështirë. Allahu i ruajt nga çdo sherr i kundërshtarëve. Zoti i bëft që planet e reja dhe të vjetra të kundërshtarëve të dështojnë. Gjithashtu dua t'u them pjesëmarrëve të xhelses që edhe këtë vit sektor të ndryshëm kemi edhe Review of Religions, kemi Archives, kemi ekspozita. Këto kanë vendosur ekspozitat e tyre, edhe ka shumë ekspozita informuese. Kur keni kohë të lirë, kaloni në këto ekspozita për të përfituar sa më shumë. Gjithashtu është një njoftim nga kanali MTA. Ata do të lançojnë sot një app të ri. Dhe ai app është Smart TV app, në cilin do vend të botës mund të downloadoni, dhe pastaj në LG, në Amazon, në Sony, Android, pa pasur nevojë të satelitit mund të ndiqni MTA1, MTA2, MTA Al Arabia dhe MTA Africa. Të gjitha këto kanale mund t'i ndiqni përmes këtij aplikacioni. Gjithashtu në Amerikë MTA-ja është edhe e pranishme që prej vitesh në kanale të ndryshme
kjo ishte një njoftim që dua t'ju jepja. Pas kësaj inshallah do ta bëj edhe inaugurimin zyrtar të këtij aplikacioni. Allahu bof që ju të përfitoni sa më shumë nga kjo gjelse. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.